Kur më e bukur s'ka qenë kjo studio, jo se studio është e keqe, sigurisht është studio e mirë, edhe vajzat e bukura kemi pasur her pas here, po jo kaq shumë. Mirëmëngjes, mirë se erdhët një herë vajza. Mirëmëngjes, mirë se u gjetëm. Kënaqësi e madhe, Eduardita, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që jeni sot në program. Edhe do të ishin edhe ca goca të tjera, po kanë ngelur trafik. Do të justifikoj se në fillim programit tash do kemi një 10 goca të tjera, po trafiku në Tiranë këto kohë është një çmenduri. Edi, do më lejosh të them Edi, apo jo? Patjetër. Edi është producenti i prej 7 vitesh i Miss Universe Albania këtë vit edhe Kosovo. Ka 3 vjet, 3 vjet që bën këtë. 3 vjet që bën të dyja bashkë. Patjetër. Okej. Okay. Informacion i munguar nga ana ime që janë 3 vjet. Po nga që kanë ndodhur spektakli atje dhe nuk është se ka pas në një hon. Këtu që unë e bëja atë program. Unë kam marrë në 2018-ën për ta organizu Miss Universe Kosovën, kur Kosova, producentët në Kosovë e lanë si patent, nuk organizonin më. Në 2017-ën Kosova nuk është prezentu, nuk është përfaqësuar fare në Miss Universe, edhe me organizatën, në diskutime, tash pse jo, mos ta organizoj, duke qenë se jena një vënd, pa mërësi se kemi kufi, që në cili për mu nuk ka fare sens edhe shumë shpet besoj që do të hiqet. Mendova që ta organizoj, sepse duke qenë një vend, një shtet, shteti më i ri në botë, është mirë që ta keti përfaqësim në Miss Universe, i cili transmetohet në Fox TV, dhe ka një audiencë të lartë dhe do ishte mirë si për Shqipërinë, si për Kosovën, që të ishin prezent edhe ta mbështesim njëri tjetrin dhe atje ku shkojmë më parë. Pra, praktikisht dhe 2018-ën kam filluar të punoj edhe për Kosovën. Okej. Okay. Praktikisht fituesja e këtij kompeticioni shkon në Fox në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Fox ku organizohet Miss Universi, edhe përfaqëson vendet tona, që është një gjë shumë e rëndësishme dhe shumë e mirë. Këtë vit pas nesër mos gabofsh është gjysmë finalja, dhe me datën 18 është me të premten është finalja. Është finalja. Praktikisht që do jetë do realizohet ku? Gjysmëfinalja dhe finalja do mbahen në Adorions Palas, i cili është në Maminas. Për arsye të pandemisë ne kemi zgjedhur vend jashtë, që të kemi edhe një publik të reduktuar, por të jemi edhe të sigurt për distancat dhe duke pas parasysh situatën, ai ishte vendi më i miri i mundshëm, pavarësisht se dhe nëse do ishte pandemia ne po aty do e bënim, po do e bënim në sallën brenda. Po. Adorions Palas ka një sallë të jashtëzakonshme që do inaugurohej nëse çdo gjë do ishte në normalitet. Por këtë arsye ne kemi zgjedhur ta organizojmë jashtë, që edhe mos ketë rrim pak distancat, të jemi pak më të kujdesshëm. Kemi bërë dhe për të gjitha konkurentët kemi bërë testin e Covidit, e cila këto janë të qeta që të bashkëjetojnë në pak a shumë dhe pa u rrit me këto distancat edhe këto kujdesin, maskat e tjera tjera. Por gjithmonë do të jemi shumë të kujdesshëm sepse duhet të ruajmë këtë frik nda e këti virusi e tjera më dhe. Edi, unë kam përshtypjen që ky është viti më i vështirë për ty për të realizuar këtë spektakël. Po, është viti më i vështirë, gjithsesi është viti që më kam motivu më shumë. Për arsyen sepse në këtë lloj kauze botërore, në këtë lloj kauze që është një rrëmuje jashtëzakonshme, asgjë s'dihet se çfarë nuk po bëjmë dot plane për të nesmen. Ne nuk kemi asgjë të planifikuar. Mendoj që është momenti më i bukur për të organizuar diçka që të jap shpresë, që t'jep diçka të bukur për ta parë, që t'ket një mesazh, që t'jet për t'i dhënë forcë vetes edhe nga ana psikologjike që do t'ja dalim dhe do të vi momenti që çdo gjë do të kthehet në normalitet. Është normalisht një situatë jo normale në gjithë botën. Shumë evente janë shtyrë, shumë evente janë anullum, por duhet të shpresojmë për mirë dhe nuk duhet të ndalojmë. Pastaj Miss Amerika mbahet në fund të muajt, shtator, gjithë kompeticionet në botë përmbajnë, me kujdesin normalisht me masat e tjera tjera, me distancat, por të japim shpresë që bëjmë gjënat bukra që këtë drejt, nuk mund të stopojmë. Nuk do të ndalojmë, do fillojmë të mësojmë, të jetojmë edhe me këtë lloj situate dhe shpresojmë të kalojë sa më shpejt. Sa vajza janë konkurrente? Konkurrojnë 26 konkurrente nga Shqipëria e Kosova. Kanë një numër të limituar dhe konkurrentës që kanë nga Kosova për arsye të pandemisë e tjera me radhë. Atë natë do shpallen fituesja e Shqipërisë dhe Kosovës. Ka konkurrencë të mirë, gocat janë përgatitur, ka qenë koha më e madhe mundshme për të përgatitur se ne kemi patur për ta zhvilluar në qershor dhe konkurrentët janë përzgjedhur që nga janari i shkurtit. Ka zgjat shumë dhe unë dua t'i falenderoj të gjitha gocat, një nga një për gjithë durimin që e vazhduan dhe po e çojnë deri në fund këtë kompeticion dhe këtë eksperiencë tyre.
Bravo, për shembull Elca ka lënë Italin, ka 4 muaj. 4 muaj. Ka lënë Italin dhe jeton në Shqipëri, vetëm për të qenë pjesë e kompeticionit, po si Elca është Arena, është Enklanda, goca që vin nga jashtë, po edhe këto edhe goca që vin nga Kosova. Negrita ka udhëtuar për shembull çdo fundjavë për të qenë prezente në prova, në klipe, në edhe është një gjë e bukur që ta mbyllim me një energji të mirë edhe. Kam përshtypje pasioni yt, kam përshtypje non, pasioni yt ndaj këtij kompeticioni i bën edhe vajzat të ndihen mirë, të jenë më të përgjegjshme, të jenë më këmbgulse, të jenë prezente. Se ti e ke me shumë qef të gjë, e di. Po, e ke me shumë qef. Varet se un kam me qef të përfaqësoj vendin tim. Nëse ky konkurs nuk do kishte një të nesëme që është konkursi i Miss Universit, unë nuk është se do kisha një dëshirë të madhe, do merresha me agjenci modelingu që të promovoja 2-3 imazhe, siç kam bërë me revistën VIP në vite, po, që kam promovu shumë njerëz, por kjo është duke qenë sportist, kjo është një garë që ty të qenë të garosh për tek saj. Dhe kur ti shef për shembull siç ishte rasti i fundit Cindy Marina që u renditë 11-ta në gjithë botën dhe të shikoje Cindy në krat Steve Hart që Steve Hart në Fox TV Threat Albania dhe ti merr 2 minuta kohë për Shqipërinë për ta promovuar përmes një individi siç ishte Cindy, nuk ka gjë më të bukur. Dhe kur njerëzit nuk e provojnë atë sken, atë arenë ku ndodh Miss Universi, nuk e kuptojnë. Këtë vit kam pas fatin që kisha rreth 50 miq të familjes, si të sindit, si miqtë e mi, dhe ato kërë e shikonin misin, tani, kër i takoj sëto, tani e këna kuptu se qëfar bën, edhe sa e rëndësishmë është kjo gjë. Faktisht. Njerëzit e din rëndësin e kompeticionit, e din rëndësin e PR-it që ka kjo program, por si që ka shumë herë që ne mundohemi të sfumojmë gjithë sukses dhe gjithë gjithë mirë të dikuj tjetër. Por, tel, unë e kuptoj se qarë peshe ka licenca Miss Universit, qarë kapaciteti ka kjo program, edhe qarë ditë bëj unë, edhe sa mire bëj. Okay. I ditë gjitha. Më pëlqen shumë. Njerëzit e qartë, dhe mua më pëlqen shumë. Ka shte qartë, a jeni dhe ju vajza? Dhe më thoni pak, do t'ju pyes që të gjithave, për të fituar këtë mis, qëfar du t'kesh të veçantë? Qëfar ketë veçantë ti, emrin të luta? Egresa. Egresa. Më të trasë Egi, shumë mirë. Nga të kemi njerë, më falë? Jam origin nga Rseka, po jetojnë në Tiranë aktualisht. Shumë. Dime. Super. Mendoj që marja në pjesë e imja në Miss Universe ka qënë një nga eksperiencat më të bukur. Edhe mendoj, kam përftuar që një femër që t'jetë Miss duhet të ketë shumë vetëbesim në vetën e saj, edhe nuk ka rëndësi vetëm për që të jashme, por gjitha virtytet e bën një femër të kompetuar. Gjitha vajzat e bukura thonë kështu, domethënë nuk ka rëndësi fare pamja jashtë se janë vetë të bukura. Po, realisht vlera shpirtërore japin. Realisht kanë ndryshuar, mendësia për të bukurën. Edhe njerëzit për shembull një femër të bukur që nuk di të sillet, nuk kanë dëshirë ta shohin. Dhe njerëzit kur ti për shembull nxjerr në ekran një gocë që nuk di të komportohet, ajo normalisht nuk bën një figurë të mirë. Pasiell, ka qenë një shprehje dikur, është klishe, po sjellja e bën njeriu, dhe realisht sjellja e bën njeriu. Ky kompeticion për te që të ndihmon për të kuptuar anën tënde femërore dhe të më të bukurën e tiparëve tuaja dhe të kurosh veten, është një program që ty të jep vetbesim. Normalisht, nëse ti këtë konkurrente punon me kujdes dhe nga ana psikologjike dhe i ndërton mirë, këta janë, nëse ka një besim tjetër, siç është një mundësia që ti jep sot të jenë studio, po nëse një studio tjetër, këtë dhe jenë akoma ma të shlirëta, ma të sigurëta. Për në mund, e gjithë eksperienca, nëse ti e bë bukur dhe nuk i frustron, nuk i bullon, e tjera me rallë, të dalin në jetë shumë ma të sigurëta nëse, në një marrëdhënie në grup, në një marrëdhënie pune, në televizion, dikush kush ka pasion, se nuk është se gjitha do bëjnë televizion, nuk mund të jetë një pjesë shumë e vogël që mund të vazhdojnë. Po që e kanë pasion që e duan? Ok. Vazhdojmë me juve tani, dhe të gjitha me radhë duan, unë e veçanta juaj, cila është, që veçante këti emrin dhe veçantën? Unë që e Mendona, pa? Jam gatropoja me origin, por... Po. Pas kam patriotë unë ty, shumë mirë. Përshëndetje. Përshëndetje dhe njerë. E zgjodha të preferua në time, unë më falë. Po e dona, se bërë shaka. Por jetoj në Tiranë, gjithmonë. E veçanta jote, si pas mendimit tëndës? Mendoj që e veçanta ime e kam përmendur gjatë gjithkohës në puntatat e Miss Universe. Okay. Edhe ka qenë karakteri për mendimin tim. Mundohem që t'jem sa më e fort, mundohem që t'jem një person sa më suportues, sidomos për persona që janë afër meje, mundohem që t'jem një person që e ndryshon negativen,
e të bën pozitive, sjell dritë në fund të tunelit, sidomos për ata që kanë munges vetësimi, vetëvlerësimi. Unë kam pasur vetë këto gjëra më përpara, me kalimin i kohës edhe duke e pa që unë me punë i arrit gjitha gjërave, duke pa që unë nuk e besoja do më thënë që unë do përzihesha dhe tisha pjesë marse të Miss Univers. Dhe kur u përzjodha, thash, oh, okay, unë mundem të bëj dhe shumë shumë. E tani që është pothuaj se fundi, unë e kuptoj se një femër, jo vetëm unë, po një femër mundet të arrijë çdo gjë që ajo e vendosi synim, mundet të arrijë. Mjafton që të ketë kurajo, mjafton që të ketë vetbesim tek vetja dhe arrin të bëj çdo gjë në botë e ka të sajën. I ke instruktuar mirë. Fiksimise, në realit, fiksimise. Do të që, për shembul, shumë gota e kanë të lindur komunikimin, por në këto moment që jemi, këta kanë punu 3 muaj, që kanë bë puntatat në pritjet Miss Universe, dhe automatikisht e kanë marrë një familiarizim me kamerën. Normalisht nuk është komode si ti është përballë një gazetari që ti kasa duke të një gazetar i mirë, edhe ju jeni një gazetar i mirë, të vendë e siklet në momentin që ti pytesh, dhe në qëse ti në përbal një gazetari nuk e siklet, do të që ti se kuptos si që do të të gazetari. Kuptom dhe qarë është një gazetari. Po ju jetë leksione, dhe gjojnë se janë të rëndësishme, realisht. Por, duke qënë që kanë punuar ka shko, edhe realisht shofë që kanë ndryshu nga dita parë, në ditën e fundit do të jenë me të vërtet yje në skenë dhe do dalin dhe shkuqen se cila për tyre. Unë kam punu shumë me ta, stafi ka punu shumë, duke fillu nga koreografia, nga stilistët, e gjithë me real make-up artistja, dhe këto kanë gjetë paka shumë edhe një stil, ose një lukën e duhur, për që në nivellet e duhurat në natën finale. Plus që dhe eksperiencë është të kjo. Pa tjetër. Vazhdojmë vajzën tjetër? Shëndetja, ka fillur një shëndetin për ftesën të. Falemderit ty që erdhe. Falemderit. E të veçantën. Po vetëm shkurt të lutëm se e kam edhe halën e kohës. Jam në Grita Kastroti, vim nga Peja dhe veçanta ime besoj se është karakteri, pajtuar me miken time dhe vetëbesimi, ku gjithmonë kam vetëbesuar në vetëveten time dhe gjithmonë jam munduar të jam vetëvetja ime. Jep dhe motorit shumë mirë, e veçanta është parë. Po këtë thua e pra, kjo është... Për te karakteri, në lodi karakteri. Dhe motorit. E, në lodi. Jep motorit shumë mirë, është një skiatore e jashtë zakonshme, sportiste e jashtë zakonshme. Edhe në gara. Bravo. Edhe gitariste. A është multi-italian. Që nga multi-italian. Bajza, vetëm keni një mikrofon, mos nga bofë shati ku shakullore, të lutem. Përshëndetje. Përshëndetje, emrin si kisha? Elsa. Elsa. Të veçantë, më thuaj. Ti ishe bajza që kërë nga Italia. Po, edhe munohem me folë, edhe shpresoj të jem korekte. Jo, shumë regullë, vazhdo ti, qke? Qëfar këtë veçantë ti? Cila është të veçantë ajote? Në fakt, besoj se është pyetje pak si kurioze, se nuk ka përgjigje. Do me thonë, është një pyetje që ta përru, po nuk ka një përgjigje të sakt. Unë e konsideroj vetën si një njerë, një femën e plot, e plotësume, dhe me thonë, kam vetëm këtë gjo e veçantë, unë e konsideroj vetën krejt e veçantë, dhe shpresoj krejt to, ndjen këshu, atë kushtë të njeki tonë, e thjesht, vetë me gjatë që du që njerëzit bojnë, është që të transmitojnë veçantinë vetë, jo me e thonë me fjallë. Super. It's my preferit. Nda është bërë kjo loj pyetje, që t'ju api kratë, më thonë që të shpërnit qëfar të shironi. Nga e me origin? Bobin e kam Galaci, momin nga Trupoja. Preferuar, prapë preferuar. Elcin e ka, Elca është një ndër konkurente që mu më le pa fjallë. Për historinë njërzore që ka, për gocën që është, edhe është më është shembull frymëzimi për gjithë të rinë të rejat. Ju se keni ndjek në pritjet Miss Universe, por Elsa është e rallë, me të vërtet, edhe unë nuk më takoj ta them, por me që unë nuk votoj, për mu është goca që e meriton më të mirën në këtë kompeticion, më të mirën në jetë, është një gocë e jashtë zakonshme. Bravo! Shumë falim. Bravo! Shkëllë të vajzat tjene? Jo, dhe atëm live, këshu fare. Jo, jo, se si janë të mija gjitha. Të gjitha e patë, do më thonë. Tani, ti më kesil vetëm tisa prej gocave, dhe unë po shofë që buguria njerë dhe zhuarësia, dhe tani të pakten janë mirë. Ta një të shohim. Ka dhe më mirë. Ka dhe më mirë, shikon? Bajza? Për shëndetje, që e më Qiljeta. Atër, unë jam shumë ndryshe nga gocat e tjerë. Se? Sepse jam mami.
Shumë mirë, bravo. Kam një gocë 5 vjeçe dhe kjo është ndryshimi nga pjesa tjetër e stafit. Bravo. Diçka më shumë e veçantë. Në këtë kompeticion kemi dy mami. Kemi dy. Dhe kjo ishte guximi. Pse jo? Mos të tentojmë. Bravo. Më pëlqen shumë guximi që ke, sepse përgjithsisht jep edhe një mesazh, me thënë të drejtën, nëse më lejon të ndalem pak. Jep një mesazh të madh sepse në kompeticionet e bukurisë zakonisht shkojnë vajzat e reja etj etj, edhe me moshë. Para gjykimet më tepër. Unë në thash pse jo të shkoj, nuk na ndalon asgjë sepse kemi fëmijët apo jemi prind. Gjithçka arrihet po pa të guxim. Bravo. Më pëlqen shumë. Po pëlqen shumë. Po vazhdoj edhe po ma gjepsen. Vajza tjetër? Përshëndetje, unë quajmë Manuela. Po? Nëse do të flisnim për të veçantën, pa dyshim që nuk mund ta përkufizoja vetëm me një term. Okay. Qëndron si pjesë të bukurës, edhe bukura pa dyshim është një bashkimi disa komponentëve shumë kyç tek një femër kryesisht. Po nëse patjetër do më duhet të veçoja diçka nga vetja, është ndoshta kam një bagazh shumë të mirë edhe një pjesë intelekti që mi jep më shumë forcë dhe mi jep më bën ta shoh veten më të plotësuar. E kuptoj. Nga isha? Me origjinë jam nga Dibra, por kam lindur dhe jam mbritur në Tiranë. Okej. Okay. Vajza tjetër? Përshëndetje, unë quhem Angela, jam nga qyteti Durrësit. Okej. Okay. Nëse do të thoja diçka të veçantë, çdo person është i veçantë në mënyrën e tij, por nëse do ta shija në pjesën e karakterit, do veçoja solaritetin, edhe vetbesimin, guximin që kam. Ndërkohë nga ana tjetër, nëse do ta shija si pasion edhe si talent po? Timin, pikturën edhe shkrimin. Po, shumë. Pëlqen bota televizionin dhe pse jo, në një të ardhme do doja ta shija veten. Kjo është një A, me që jemi të KBC, një A, pastaj bën dhe C na bash avash. Plotsohen. Plotsohen, se shof edhe orën gjatë gjithë kohës, sa e bukur është studio sot, jeni gjithë dakord me mua, sot është studia më e bukur që ka qenë deri tani të paktën do shohim rrugës. Edi, atëherë, me datën 18 është finalja. Po. 26, mos më the? 26 konkurrente nga Shqipëria, Kosova. Do konkurrojnë, do jetë ky spektakël i cili do transmetohet live mos gabofsha unë në të kolegët e Visionit edhe të Klan Kosovës. Kush do e prezantoj? Alaudin Amitaj, po? Adora Dushi, Jessica Berberi. Do prezantojnë, do moderojnë dy ish misë univers. Hajde, treshe, hajde, se da Alaudin e shumë mirë. Do ketë një gjysmë finale që do ta prezantoj Eni, që punon me ju me ABC News-in Eni Sheu. Okay. Bashkë me Eglantinën Osmanola. Eglantina Osmanola ka qenë e treta vjet në Miss Univers Kosova. Ka pas fituar një kontratë me klanin e cila ka punuar në Klan Kosova. Është një gocë e talentuar. Të dy do bëjnë gjysmë finalen, kurse Alaudini, Adrola, Jessica janë në finale. Në finale do të performojnë do performojë live Angela Peristeri, okay. Mateus Froku, do ketë një numërin e ti, Endi Cini, do të jetë Didi Nunes, një këngëtar me famë relativisht shumë të mirë në Europë, sidomos me hitet e tia verore, është paka shumë si bën edhe vijay, do jetë në sfilat me gocat me bikini. Do jetë i ftuar special Flor Mumajesi, për të parë një konkurs bukurie që Flori do vitë performojë. Dhe duhet të falenderoj shumë Florin për ftesën, si Florin, si Angelën, gjithë me radhë, kanë qenë shumë bashkëpunus. Dhe tani sonte jemi në prova gjithë bashkë, Klajdi Haruni dhe Bruno. Këto janë paka shumë emrat e showbizi që do t'jenë në performancat. Pastaj do t'jenë ftuar të gjitha gocat të 7 viteve me radhë, miset në 7 vite, të cilat do kenë nga i numër, nga një pjesë, jo do japin në çmim, jo do të kenë do ketë një surprizë, e cila do t'jetë një intervistë ekskluzive me Josefina Topalin, e cila do t'jetë në show për të folë për forcën e të bukurës, duke pas përsu që është një ndër femrat më të forta në historinë e këtyre 20 viteve të fundit, në si në politikë, si në të shfakarit, tjesh kërëtare parlamenti, një femrë, një vënd, kaq maskilist, është një gjë e rralë, dhe për këtë arsye, do të kemi edhe një intervistë me të cilën do të jetë shumë e këndshme, që do të organizojmë live në patjetër, në spektakël. Mua nuk më ngele gjë tjetër veç se t'ju them suksese pafund. Faleminderit shumë. Të komplimentoj ty një herë për punën që bën. Realisht, unë mendoj që janë sipërmarrje që nuk janë aq të thjeshta për të bërë dhe do guxim edhe forcë vullneti për të ecur përpara, sidomos këtë kohë. Kështu që komplimentet e mia. Vajza, të mira të shkëlqyra të gjitha, se si do javë juria për të zgjedhur më të mirë nga ju, unë mos qofsha në vend të tyre. Kështu që gocat kanë pas një intervistë me jurinë individuale, të cilat e kanë bërë
para 2 javës, është transmetuar këtë fundjavë në televizion. Ka votu juria sa i përket mbi përmbajtjen e personit, mbi gjithë backgroundin e tyre. Në gjysmën finale është juria e cila zgjedh pak a shumë nga ana estetike dhe skenike se cila është e dukura. Dhe pastaj është dhe stafi që jep votën e tij. Do të jetë diçka një miks mes tre komponente, stafi që jep përshtypjen e tij sepse duhet ta dojë dhe stafi atë që do fitojë, do punosh një vit me të. Edhe do të jetë të tre këto pjesë të jurisë do të bashkohen bashkë dhe do të zgjedhin më të mirën. Do të votojnë dhe gocat vetë. Për njëra tjetrën. Për njëra tjetrën, duke votu, jo për secila voton, por jo për veten e saj, jep 6 emrat që nuk ta mendojnë. Dhe shpresojmë që gjithë të bashkë jemi në një mendje të zgjedhim atë që duhet na përfaqësojnë Miss Universe. Unë të nderoj për kohën shumë. Të ftoj të jesh prezent atë natën nëse do kesh mundësi të vish. Faleminderit. Kam ftesa, ti kam lënë tek regjia. Faleminderit. Dhe faleminderit shumë. Shumë sukses, realisht shumë sukses. Faleminderit. Kisha ai pucor të mirë pas vetë koha për të vërë, kështu që ra bëj gocave pas WhatsApp, pas kamerave. Pas të mbyllim transmetimin. Faleminderit edhe një herë. ABC-ja e mëngjesit përfundon këtu, kthehemi nesër në orën 7 live si çdo ditë tjetër në ABC News. Ditë mbar gjithë. Ciao ciao.